Mirëmbrëma. Dita e sotme duhet provohet historike për shtetin shqiptar. Ndërsa reforma në drejtësi është në fazën finale të aplikimit, presioni ndërkombëtar para dhënies së datës për hapjen e negociatave të antarësimit me Bashkimin Evropian për ndërshkime të peshqve të mëdhej përballet me provën e rëndë, vendimin e gjykatës ndaj ish-ministrit të Brendshëm Saimir Tahiri. Saga Tahiri prej Tretorit 2017, kur dosja hetimore italiane u publikoha nga emisioni im Top Story në Top Channel, ka bllokuar debatin publik, por dhe qeverisjen, duke e vendosur qeverinë e cila e bëri reformën drejtësimi amerikane në pozita të vështira mbrojtje dhe paradoksalisht viktimat e para të reformës duket se po vinë prej saj. Në sulm prej 2 vjetësh ka qenë opozita, e cila dje dhe sot ka qenë skeptike dhe aktive kundër kësaj reforme. Tashmë në listë duken dhe emra të tjerë, duke filluar nga deputet, kryetar bashkie. Vetë opozita ka kryetarin e saj të pandehur për influencën ruse, ndërsa presidenti Meta duket sikur po ja krijon vetë klimën vetes për diçka që ne nuk e dim akoma dhe që sigurisht nuk ka lidhje me procesin e shkarkimit të tij nga kreu i shtetit. Prandaj nga ky vendim për Saimir Tahirin varet e çfarë do të ndodhë me krizën politike në vend. Ashtu si RealStory e paralajmëroi një ditë më parë, Damian Gjiknuri me një veprim sigurisht të koordinuar me kryeministrin, u vetofrua të largohej nga kreu i Komisionit të Reformës Zgjedhore, nëse Partia Demokratike vinte të bëjë pjesë e tij. Por hijet e akuzave, përgjimeve, hamendjeve dhe sidomos të amerikanëve kanë vënë gjithçka në dyshim. Bashkë me ashpërsimin e motit në fundjavë, vendimin për Tahirin mund të ashpërsojë gjithashtu raportet politike në vend, si dhe të ndryshojë qëndrimin amerikan. Qëndrim i cili vendosi rrjedhën e ngjarjeve në këtë vit, rrjedhë që pa ta mund kishte qenë shumë më tepër traumatike. Për këtë do të flasim sot. Sigla. Mirë se vini në RealStory, por pa humbur kohë, përpara se të prezantoj të panelin tim të nderuar të ftuarve, do doja të lidhesha menjëherë me gjykatën e Krimeve të Rënda, aty ku prej orës 1 të drekës në dhomën e këshillimit 3 gjyqtarët janë mbledhur, duhet ta jepnin vendimin në orën 4, ora është 9, pra kanë kaluar 5 orë. Pra ka një dramë brenda dramës. Elementet e saj sjell live gazetarja jon Klodiana Lale. Përshëndetje Klodi. Përshëndetje Zoti Balla dhe suksese për emision. Faleminderit Klodi, po edhe kënaqësi që të kam ty për herë të parë, shpresoj jo të fundit në emision. Dhe jo vetëm atje, po edhe këtu në studio. Klodi, çfarë realisht po ndodh? Përse po vonohet kaq shumë dhënia e vendimit? Pra, nga ora 16 jemi në orën 21, kanë kaluar 5 orë. 5 orë dram duket mes 3 gjykatësve apo jo? Në fakt nuk është një gjë e pazakontë në gjykatën për krimet e rënda, sepse edhe më herët kemi patur vendime të cilët kanë zgjatur për të shpallur shumë larg në kohë, dhe kujtoj këtu që këto vendime kanë të bëjnë me ato personazhe apo persona të pandehur të cilët kanë ngarkesa jo vetëm të natyrës politike, por edhe kur janë njerëz të drejtësisë. Sigurisht për gazetarët ishte e pritshme kjo vonesë e trupës gjykuese, por pa diskutim tashmë po shkon sikurse ju e thatë, për afro 5 orësh tresha gjykuese e kryesuar nga Ardit Mustafaj është kyçur në dhomën e këshillimit, nuk ka marrë ende një verdikt final për fatin e ish-ministrit të Brendshëm Saimir Tahiri dhe ish-zyrtarit të lartë të policisë së Vlorës, zotit Jael Qela, por patjetër që nga informacionet e fundit, brenda mbas edhe një ore, kam përshtypje mund të kemi një vendim final, edhe pse kjo nuk është kategorike. Ju pyesni se përse po vonon kaq shumë në kohë. Është një çështje e vështirë në fakt që ka mbërritur te krimet e rënda kjo e Saimir Tahirit, jo vetëm për qytetarin Saimir Tahiri, por për ish-ministrin e Brendshëm Saimir Tahiri, për sa kohë që ky fundit e ka cilësuar çështjen e nisur ndaj tij, pra hetimin e nisur ndaj tij si një hetim të ndikuar politikisht. Dhe sigurisht vendimi i gjykatës është një vendim që sido që të jetë fajësi apo pafajësi për ish-ministrin e Brendshëm, që dikur Edi Rama e cilësoi kampion, pa diskutim që do të ngjall diskutimet shumëta jo vetëm në radhët e politikës shqiptare, por edhe të opinionit publik. Që do thotë gjykatësit janë në vështirësi për ta shpallur këtë verdikt, edhe për faktin se ky hetim ka zgjatur afro 2 vite, nga njëra anë është Saimir Tahiri i cili pretendon se nuk ka prova për fajësinë e tij, dhe që thotë se prokuroria nuk ka hetuar, e nga ana tjetër janë 3 prokuror. Në fakt jo ata që e nisën këtë hetim, por 3 prokuror të hyrë më vonë në çështjen penale ndaj Saimir Tahirit, të cilët këmbgulin se ish-ministri Brendshëm
ka favorizuar grupin kriminal Habilaj në trafikun e drogës. Sigurisht që nga ky vendim varet jeta e ish-ministrit më e gjatë në historinë e pluralizmit shqiptare. Në këtë këndvështrim duhet thënë që gjykatësi duhet jenë shumë vëmendshëm edhe për faktin tjetër, se asnjëri nga 3 këto gjykatës nuk e ka kaluar sitën e vettingut. E për këtë shkak, me sa duket, u vështirëson edhe më shumë. Të flakodi ishte një nga pyetjet që do doja të bëja dhe në fakt shumë mirë që e the, pra praktikisht ky vendim gjykate është provë që ata ta kalojnë apo jo vettingun nesër, është më tepër që ndiqet nga amerikanët, është ndjekur procesi gjatë gjithë kohës apo jo, përfshirë dhe ditën e sotme. Por ajo që doja të pyesja unë, ka një situatë. Unë kam qenë i pari që janë nxorë këtë dosje në tetor 2017 në Top Story, në Top Channel. E megjithatë, pra kjo nisi hetimet për Saimir Tahirin në Shqipëri nisën si pasojë e dosjes hetimore italiane. Një dosje hetimore e cila pas një viti gjysmë gati themi nuk tha që është i pafajshëm, por tha që nuk ka prova, nuk gjeti prova që Saimir Tahiri të jetë i fajshëm. Pra çfarë të rejash mund të ketë sjell hetimi shqiptar në këtë dosje e cila themi u hap për shkak të Italisë, jo për shkak të hetimeve të prokurorisë shqiptare? Në fakt, zoti Balla, në seancë gjyqësore, unë e kam ndjekur nga fillimi deri në fund procesin ndaj ish-ministrit të Brendshëm, me rezulton paksa ndryshe. Kërkesa për arrestimin e Saimir Tahirit që prokuroria bëri në kuvendin e Shqipërisë ishte menjëherë pas përgjimeve që u publikuan nga mediat italiane dhe ju më pas me drejt thoni që i transmetuat edhe në Top Story, por nga diskutime që janë bërë në këtë seancë të fundit, por edhe në seancën e mëparshme, prokuroria pretendon se hetimet për persona të cilët dyshohet se kanë bashkëpunuar me Saimir Tahirin kanë nisur që në vitin 2016 dhe sipas prokurorisë kanë nisur mbi bazën e informacioneve të marra nga oficerët e policisë gjyqësore dhe sigurisht që prokuroria pretendon se bashkëpunimi aso kohe me zyrtarët e policisë në Vlorë ka qenë i pamundur, për sa kohë sipas institucionit akuzës, të gjithë një pjesë e zyrtarëve të policisë në qytetin e Vlorës ishin përfshirë në çështje të trafikut të drogës. Megjithatë, këtë fakt e mohoi kategorikisht Saimir Tahiri, duke thënë se unë gjatë gjithë kohës në cilësinë e ministrit të Brendshëm, por edhe varësit e mi apo bashkëpunëtorët e mi në policinë e shtetit e kanë denoncuar grupin kriminal Habilaj dhe zoti Tahiri e pyeti me të drejtë prokurorin. Si ka mundësi që ju më akuzoni si favorizues grupit kriminal, për sa kohë që jam pikërisht unë njeriu dhe varësit e mi apo bashkëpunëtorët e mi që e kanë denoncuar. Por prokuroria e mohoi këtë fakt. Për të ndalur në 3 pika kryesore, për çfarë e akuzon konkretisht prokuroria për krimet e rënda ish-ministrin e Brendshëm? Në fakt ndalet te një pikë kryesore që është shitja e makinës shtetasit Artan Habilaj, i cili është vëllai i Mojsi Habilajt, njeriu që konsiderohet si kreu i grupit kriminal. Dhe më pas këtë makinë zoti Tahiri e ka përdorur një vit më vonë, në vitin 2014 për të udhëtuar në drejtim të Greqisë. Ndërkohë që duhet theksoj që aso kohë Saimir Tahiri ka udhëtuar me një skaf në emër të shtetasit Orges Liperi, i cili rezulton të jetë një biznesmen i njohur në vend. Skafi ka psuar defekt dhe sipas prokurorisë Saimir Tahiri ka kontaktuar një zyrtar të policisë për ta ndihmuar në riparimin e skafit. Në momentin që kjo nuk është bërë e mundur, thot prokuroria, Saimir Tahiri e ka lënë skafin në duart e personave pjesë e grupit kriminal Habilaj dhe konkretisht prokuroria këmbgur se është shtetasi Mojsi Habilaj, i cilësuar fajtor nga gjykata e Katanjas, i cili e ka marrë skafin pas shumë debatesh në portin e Durrësit për ta dërguar në drejtim të Brindisit dhe atje ka paguar edhe të gjitha shpenzimet për riparimin. Por a janë këto faktet mjaftueshme për ta dënuar Saimir Tahirin? Me këto 3 akuza super të rënda, apo jo? Akuzat janë super të 3 janë super të rënda. Duhet theksuar që nëse cilësohet fajtor, tashmë prokuroria ka kërkuar dënimin, por megjithatë rrezikonte deri në 15 vite burgim. Në fakt ka 3 mundësi. Dënimi për akuzën e trafikut të drogës në kuadër të grupit, dënimi duke rikualifikuar personalisht gjykata, pra vetë gjykata, veprën penale që mund t'jap një dënim të ndryshëm për një vepër tjetër penale, për shembull siç është shpërdorimi i detyrës apo pafajësia. Është një vendim që i mban të gjithë në ethe, sigurisht Saimir Tahiri vetëm pak orë është larguar, pra nga ora 12 deri në orën 15 u largua nga ambientet e gjykatës dhe nga rreth orës 15 është rikthyer në këto ambiente dhe për asnjë moment bashkë me avokatin dhe mbështetësit e tij nuk ka lëvizur dhe sigurisht është në ankth, pa diskutim që edhe në bisedat me gazetarët ai është interesuar të kuptojë dhe perceptimin që është në publik për çështjen e tij. Por mbetet të presim verdiktin që zoti Ardit Mustafaj në cilësinë e kryetarit të trupës gjykuese do të shpallë mbrëmjen e sotme, besoj që tjetë... Klodi se s'duhet mbaj shumë se e di që je ftuar në një tjetër emision televiziv në një televizion tjetër. Kisha konfirmuar në fakt zoti Balla? Jo, nuk ka problem. Jo, realisht e di që jetë dhe nuk duhet të të pengoj, por
realisht duket që vendimi është i vështirësuar dhe nga fakti që temi ambasadori më parshëm amerikan thuajse ja ka dhënë dënimin, pra zoti Donald Lu, 2-3 vite më parë, thuajse ja dha vendimin Saimir Tahirit, apo jo. Pra presioni amerikan, aq më tepër në kuadër edhe të përmbylljes reformës në drejtësi, duket që mund të jetë gjithashtu një faktor i rëndësishëm që po vonon temi marrjen e një vendimi konsensual ose spaku të 2+1 gjykatësve, apo jo. Me sa e kuptova pyetjen, po më thoni që a do të bëhet Saimir Tahiri kokturku për çështjen e negociatave dhe a është ky një vendim i paracaktuar? Se sa për negociatat është më tepër një provë se drejtësia në këtë vend po funksionon, por a mund të funksionojë drejtësia edhe pa pasur prova, pavarësisht që ne gjithë duam që krimi dhe korrupsioni, sidomos i lidhur me politikën, të ndëshkohet. Së pari, zoti Balla, unë nuk dua të paragjykoj vendimin e gjykatës, pa ajo çfarë dua të them lidhet me faktin që përfaqësuesit e ambasadës amerikane dhe jo vetëm bërin në gjykatën për krimet e rënda prej disa kohësh në mënyrë permanente për të ndjekur dhe vëzhguar nga afër procese që sikurse e theksova më herët kanë ngarkesa politike. Që do thotë kanë ndjekur çështjen e Kelmend Balilit, kanë ndjekur më herët çështjen e Emiliano Shullazit, janë duke monitoruar nga afër procesin për Saimir Tahirin dhe sigurisht që kanë përshtypjen janë të interesuar për të mësuar për fatin e ish-ministrit të brendshëm. Në fakt, nëse sonte Saimir Tahiri do të dënohet, në një farë mënyre mund të bjerë edhe thelbi reformës, sepse unë e theksova më herët, a janë këto gjyqtarë të pavarur për sa kohë nuk e kanë kaluar vettingun? Nisja e procesit të reformimit tërësor sistemi drejtësisë nisi pikërisht për faktin për t'ju dhënë pavarësi të plot gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë. Fakti që vettingu po vonon dhe akoma nuk ka kaluar një pjesë e mirë e gjyqtarëve dhe prokurorëve në sitën e rivlerësimit kalimtar ose testin e trefisht të kontrollit, sikurse ne e kemi cilësuar ne gazetarët pa diskutim që e bën të diskutueshëm këtë vendim. Megjithatë, sa herë ka patur prani të përfaqësuesve të ambasadës amerikane, është shoqëruar me vendim, por nuk mund të paragjykoj, për shembull, kishte apo jo prova për Emiliano Shullazin, për sa kohë nuk është shprehur apeli, kishte apo jo prova për dënuar Kelmend Balilin, për sa kohë nuk ka një verdikt të apelit, që do thotë edhe në rastin konkret, do duhet pavarësisht verdiktit që do t'jap gjykata e shkallës parë, do duhet të presim përfundimisht shkallën e dytë për të kuptuar nëse realisht Saimir Tahiri është ose jo i fajshëm. Pyetja fundit, teknike, e zëm një nga variantet është që ai dënohet, pra merr dënimin, nuk po themi sa dhe për cilën nga akuzat. Çfarë ndodh pasi disa avokat kanë folur që ai do të jetë i lirë deri në marrjen e vendimit nga gjykata e apelit, apo jo? Po a ka një bazë të vërtetë këtu? Është i qartë, në fakt, ky moment shumë i qartë në ligj, në mënyrë precize, në fakt, edhe me ndryshimet e reja të reformës, një person i cili është hetuar në gjendje të lirë sikurse është rasti i ish-ministrit të brendshëm, dhe këtu dua të bëj një sqarim që në pjesën dërmuese në 90% të rasteve gjykata për krimet e rënda për vepra të tilla penale, siç është trafiku i drogës në kuadër të grupit, ka operuar vetëm me masat e arrestit me burg, pra duke i mbajtur prapa hekurave personat e dyshuar, por në rastin e zotit Tahiri, ai ka qëndruar vetëm 10 ditë të mos gabohem në masën e arrestit shtëpiak që më pas u shfuqizua nga apeli. Në rastin konkret është hetuar dhe gjykuar në gjendje të lirë dhe ligji parashikon që personi në fjalë, pra personi pandehur në rastin konkret Saimir Tahiri, qëndron në gjendje të lirë deri në momentin që shprehet gjykata e apelit për krimet e rënda. Nëse gjykata e apelit për krimet e rënda jep një vendim fajësie, Saimir Tahiri, nëse kjo do të ndodh, mund të arrestohet që në sallën e gjyqit, por deri atëherë kjo gjë nuk mund të ndodh. Dhe duhet të them që në rastin konkret për ta përmbyllur, nëse Saimir Tahiri shpallet i pafajshëm, do duhet shikohet vendimi i prokurorisë nëse do të apelojë këtë çështje apo jo, dhe më pas do të kuptohet më mirë nëse realisht prokurorët vepruan të pavarur apo ishin detyruar për të kërkuar dënimin për sa kohë e iniciuan këtë çështje që kryet herës. Gjodiana Lala e News 24, falenderoj shumë për këtë sqarim të gjatë të hollësishëm të çështjes. Falenderoj shumë që ishe me ne. Gjodiana Lala live nga gjykata e krimeve të rënda në Tiranë. Por nëse vendimi do të merret dhe do të publikohet brenda temi orarit të emisionit, do të kemi një lidhje direkte. Sigurisht News 24 është televizion lajmesh, kështu që lajmin do ta merrni në vesh në këtë rast edhe pas emisionit tim. Pa më kohë prezantoj të ftuarit, kam kënaqësi të kem për herë të parë në emisionet e mia dhe ky është breaking news. Fatos Lubonja, përshëndetje Lubonja. Faleminderit që jeni me mua sonte në RealStory në këtë ditë shumë të rëndësishme të toja. Falenderoj Skënder Minxhozin nga Java News Pegalo, përshëndetje Skënder. Alfred Pezën, përshëndetje Alfred. Faleminderit që jeni me mua sot. Alfred Lelën,
i cili shfaqet me ngjyrat e rilindjes. Në batut ishte kjo. Ngjyrat e rastësisë, tradhtisë. Kush e bardhëzi çmon si doj, po janë të Më thonë që ke problem me mikrofonin, kështu që do të detyrojmë ta fjalën më pak fillim sa të rregullohet mikrofoni i fundit, por jo për nga rëndësia. Robert Rakipllari, drejtori informacionit News 24. Faleminderit Berti që jemi me mua sonte. Ndërkohë që unë flisja me Klodiana Lalën, shkruan Detar Hysi, që është dhe avokati i Nezar Seitit, ose financierit të supozuar të grupit terrorist të grupit Abilaj, pra, që i bie që tjetë organizuar sipas akuzës nga vetë Saimir Tahiri. Ai thotë që mbrojtës ligjore i Nezar Seitit, antar i grupit Abilaj, po të garantojë me përgjegjësi ligjore, që s'ka asnjë fakt të sigurt që të ngarkojë Saimir Tahirin fajtor, do të jetë dram për sistemin nëse ka fajsi. Zoti Luboje, jeni dakord me këtë? Që do jetë dram nëse Saimir Tahiri sot dënohet me burg? Apo do jetë dram e kundërta? Ndër shumë drama që ka pas Shqipëria është një dram e vogël, po edhe unë jam dakord me atë që thot avokati, me asa kam dëgjuar unë, që ato provat që janë dhënë nga prokuroria nuk janë të mjaftueshme. Por kjo nuk është se e çfajson Saimir Tahirin, sipas mendimit tim. Nga që ka ndodhur në përgjithësi në vend. Sepse mendimi im është që prokuroria nuk ka hetuar si duhet. Pastaj hajde ta debatojmë pse nuk ka hetuar si duhet. Sepse për mendimin tim, çështja e Saimir Tahirit shtrohet sikur është fjala për një person, pavarësisht se minit, po person, është apo s'është pjesëtar i një grupi kriminal. Dhe fakti. Organizator, akuza është për organizator. Aq më tepër organizator. Domethënë, është apo s'është dhe provat që ky jo ka marrë makinën këtij, ja ka dhënë këtij, ka shkuar atje, nuk janë të mjaftueshme për të treguar që ky është. Hetimi që duhet bënte prokuroria, sipas mendimit tim, është hetimi mbi Saimir Tahirin, ministër, mbi veprimet dhe mosveprimet e Saimir Tahirit lidhur me këtë rast konkret, po dhe në përgjithësi, pra çështja e Tahirit unë e shoh si në një puzzle ka një copë. Po e vërteta qëndron tek e tëra, duhet parë të tërën, e vërteta thot Hegeli qëndron tek e tëra, jo tek copa, tek pjesa. Tashi në këtë puzzle, djalli fshihet në detajet. në këtë puzzle-in e madh, prokuroria s'ka kërkuar fare për ta ndërtuar këtë puzzle-in se si është figura. Për shembull, nga gjithë ato që kam dëgjuar unë për Saimir Tahirin, dhe kemi parë vetëm gjërat që kanë dalë nëpër media, ndërkohë që prokuroria duhet futet në thellësi, apo të ketë shumë më tepër se aq. Shumë më tepër se aq. Gjëja më skandaloze për mua ka qenë trajtimi i atij Zaganit. Tashi gjithë detajet nuk i kujtoj, por trajtimi i Zaganit Zagani ishte njeriu që po hetonte mbi këta njerëz. Ai që zbuloi dhe e detyruan të iki, e kërcënuan, domethënë ka një tërësi dhe unë nuk di që prokuroria ta ketë marrë qoftë në pyetje këtë për Po ishte në lidhje një 24. Tha që unë jam dëshmia e gjallë e këtij njeriu dhe ka thirrë njeriu më thotë më kërkoj asgjë. Për shembull, domethënë në këtë aspekt kjo është çështja. Pra unë mendoj që halt të dënohet, halt mos dënohet, e kanë të gjithë, është shumë komplekse, nuk e domethënë mund ta debatojmë gjatë, po kjo është e para. Ka çështje që në gjallë debat edhe po u dënua dhe po s'u dënua. Po pra, sepse edhe vetë tashi këtu është puna, ka një urdhër se ju përmendët disa herë amerikanët. Realiteti ky është, pastaj na pëlqen s'ta pëlqen është çështje tjetër, po. Janë. Por nuk mundet të dënosh pa prova, sa të ai O.J. Simpson në Amerikë, nëse ke parasysh, e dinin gjithë që e kishte vrarë atë gruan, po provat edhe doli pa fajshëm. Atëherë, ose duhet t'i kërkojnë prokurorisë pse s'ke jetuar dhe pse s'ke shkuar gjë në fund, dhe këtu pse s'kan shkuar gjë në fund, prokuroria është çështje e madhe për mua. Lidhet me politikën. Ai është pjesë e një organizate që edhe vetë po hedh disa mesazhe. Shefi i madh, kush është shefi i madh, po ka që kanë vllajin, po që kanë kontradikt pastaj. Domethënë,
Insinuata ndaj Fatmir Xhafës ishte evidente, ishte ashiqare. Po, dikush thotë që edhe për Olci Ramën është ndoshta. Ndoshta, po ka përshtymin që ajo duhet ndaj Fatmir Xhafës. Gjithë show që bën këta, për të thënë që po luftojmë kanabizimin e gjitha gjërat u demaskua, Shqipëria pati një kanabizim, lidhjet e tij me policinë, që si thade Lala, domethënë njerëzit që ka emëruar, njerëzit që u larguan, që u ikën për të mos u arrestuar. Domethënë ka shumë prova që Saimir Tahirin e vën në përgjegjësi politike, po ndoshta edhe ligjore për veprime dhe mos veprime. Si organizator i kësaj nuk ma merr mendja që tjetë ky organizatori i këtij grupi. Ky është njeri që dhe tjetra që mund të shtoj, pastaj për ta mbyllë se zgjata shumë, është kjo që pyetja është, ore ky njeri që erdhi, si erdhi, pse erdhi ky, se këta tani po bëjnë vettingun, thonë, edhe pyesin edhe sa ka një apartament, sa metër katror, i ka deklaruar gjithë metrat katror apo jo. Ky vjen me një makinë super luksoze, vjen me një jahtë. Po. Edhe jatin e ka pasin opozit. Po tash ka hetu kush, a di kush se njëri nga i bëri këto se këte jahtet ne nuk i bëjmë aq kollaj, do ta hajt dreqi këtu. Dhe ky vjen edhe na bëhet njëri eksponent i madh dhe ministri i brendshëm, Edhe këto janë gjëra që futen tek puzzle për ta ndërtuar dhe për të thënë që në këtë rast kemi thjesht një prokurori të kastruar, nuk bëhet fjalë do për një... Minxhozi, në fakt, pak minuta para se të fillonim emisionin, the diçka që më bëri përshtypje, the paradoksalisht në rast se Saimir Tahiri sot shpahet i pafajshëm, është prova se sistemi i drejtësisë është i pavarur. Nuk ishte loj fjalësh, faktikisht unë duke parë raportimet, duke parë gjithë kontekstin cilin është zhvilluar dhe po shpaloset kjo ngjarje, dorë pas dore, duke parë që vrasja politike e Saimir Tahirit është gati një e mirë publike sot, dhe nuk e egzagjeroj besoj kur them këtë. Edhe nga vetë partia ti, thonë jo? Natyrisht që po, sepse partia ti do të ketë mundësin të shes sa do pak në Bruxelles ditët që vinë, për te meraqeve që mund të ketë për ato që Saimir Tahiri mund të di dhe mund të flasë, dhe mesazhet e tij të kriptuara janë bëjnë të mendosh, si çdo ish zyrtar, pasi ka ikur nga zyra. Janë të kriptuara. Unë mendoj që mesazhi për Xhafën ishte i qartë. Po, dhe të hapura. Jo mesazh, po provë, sipas ti e dorëzuar ndosje e emaili që i ka çuar Mimi Kodhelit për mos funksionimin e radarëve. Mendoj se mesazhet për paraardhësit ose për të barabartët janë të parëndësishme. Mesazhet e kriptuara të Tahirit kanë rëndësi nëse do t'i drejtoheshin Ramës, sepse konsiderohet ai koka e piramidës politike të shtetit. Por mendoj e ka shpëtuar, nuk ka një mesazh direkt. Dhe po që të vite ka që po thoja, kontekstin cilin Tahiri po gjykohet dhe eventualisht po dënohet, është pra është si të thuash një provë për reformën drejtësi e cila duket sikur nëse do të dështoj me Tahirin, do të filloj me këmbën e majtë dhe jo të djathën, për integrimin evropian i cili me datë 18 tetor pret marrë një përgjigje dhe ku duke filluar nga Tusku që erdhi në Tiranë dhe deri te Hani që fliste dje për Euronewsin hapur fare në Shqipëri, ne presim peshqit e mdhej, një 4-5 ambasador përfshi dhe të ngarkuarën aktuale Amerikan kërësisht, cilët kanë qenë shumë të hapur me çështjen e korrupsionit dhe me nevojën e arrestimit të niveleve të larta të zyrtarëve, me faktin që gjyqtarët janë në proces vetimi dhe për mua më duket një rrethan, nëse do të ishte avokati i tim, duket një rrethan e padrejtë që njerëz të paçliruar mendrisht dhe institucionalisht me statusin e tyre dhe të pakaluar në atë filtr. Nuk mund mos e shohim si një pikë dobët tyre dhe ne e tham këtë këtu që ata njerëz janë të pakaluar me interesi. Patjetër. Ata do të thonë, marrin një notë më të mirë nëse i tregohen më tashpër dhe eventualisht një notë më të keqe, sidomos kur ke dhe ambasadat në sallë. Ky është problemi. Pra, gjitha këto element mua më bëjnë të them që nuk janë shumë të lumtur ata 3 gjyqtarë që sonte në dhomë këshillimi, po vendosin një ngjarje në këtë kontekst dhe në këto kushte. Në këtë kontekst ndërkombëtar për Shqipërinë, por edhe në këtë kontekst të brendshëm, ku pak a shumë, kush më pak, Saimir Tahirin politikisht e duan sonte të vdekur ose të dëmtuar rënd. Pra, do ta donte qeveria, siç thash, në mënyrë që të dilte dhe të rrihte gjoksin minimalisht për të thënë
unë po e dënoj njëri timin, ndërkohë që në shkuarën pala tjetër, kur ka qenë qeveri, thoshte Lazarati është vendimi im politik dhe ashtu është një muhabet, ndërkohë që unë këtë zyrtar të nivelit lartë nuk e pengova që të shkoj drejt qelis, eventualisht. Pala kundërshtare që natyrisht do të provoj teorinë që është e vërtet, që tha Fatosi, të kanabizimit Shqipërisë, për të thënë se koka e institucionit që duhet ta luftonte sot gjendet i dënuar nga drejtësia, pra nga një palë tretë e paanshme, që është gjykata, dhe ndërkombëtarët cilët do të ishin shumë të lumtur dhe besoj unë e kanë shitur kolektivisht tashmë Saimir Tahirin. Po, zoti Lu e ka thënë. Edhe për faktin edhe për faktin që e kujtoj dhe besoj e sjell këtu dhe e konsideroj një element rëndësishëm, që Saimir Tahiri sot ka valencë politike zero. Në çdo kontekst dhe më e famshme rrethan është e Berlusconit që thoshte zbritan në fushë sepse po të mos zbrisja do vrisnin, që në 94-ën, pra çdo njeri që ka marrë një guack politike, ka marrë dhe një imunitet. Saimir Tahiri sot politikisht vlen zero, në sensin që nuk është inkuadruar në asnjë forcë politike dhe bën një betejë vetmitare në një sens. Pra, është e vështirë të mendohet se çfarë vendimi do dalë, por natyrisht elementet për të menduar që ky vendim po del nën presion, cili do qoftë ai, janë që të gjithë. Natyrisht presioni është për ta dënuar dhe ndofta nëse del një vendim pafajësie që do të ishte i habitshëm për shkak edhe të stekës që ka ngritur prokuroria se 12 vjet nuk janë pak dhe kujtojmë që kalkulimet e viteve kur flet organi i akuzës kanë të bëjnë indirekt edhe me vendimet që detyrohet t'jap gjykata më pas, sepse nuk mund ta dënosh tjetrin, le të themi 30 vjet dhe ta nxjerrësh sikur s'ka ndodhur asgjë pafajshëm sa në gjyqi. Do të thotë, pra, është një kuadër shumë i mbingarkuar me element dhe unë këtë vonesën pesorshe e kuptoj, edhe e mirë kuptoj, se vendimi që do marrin ata persona është vërtet shumë i vështirë. Atëherë, paradoksalisht, Robert, është zero politikisht Saimir Tahiri, po dosja Tahiri paradoksalisht duket se po merr vlera maksimale në këto orë, apo jo? Sakol, çështja që duhet dëgjuar edhe me respekt kolegun Mingjozi, problemi që ndron këtu, sipas meje, ka dy element me këtë çështje. E para, që kjo drejtësi që kemi sot, pra kjo prokurori, kjo gjykatët e tjerë, është një prokurori dhe gjykatë e cila nuk është ndikuar nga të pak minimalisht nga opozita, të themi, pra është një prokurori, një gjykatë që kryesisht ka shprehur, ka shfaqur tendenca të dominimit nga maxhoranca aktuale, por nga ana tjetër, Tahiri është mbrojtur nga maxhoranca. Jemi të qartë, sepse prokuroria ka kërkuar arrestimin e tij dhe maxhoranca aktuale përpara. Dhe maxhoranca aktuale ka bërë të gjitha pra ka bërë çdo lloj sakrifice të mundshme politike e tjera që Tahiri të mos arrestohej, pra Tahiri të mos ishte në burg por të gjykohej në gjendje të lirë. Dhe këto tre akuza që ka Tahiri sot, pra për grup strukturuar kriminal, trafik droge e tjerë, me sa njoh unë jurisprudencën ndërkombëtare, nuk mund të ekzistojë një person që të ketë akuza kaq të rënda dhe të gjykohet i lirë. Pra në kjo pikpamje këtu paradokset sa vinë dhe shtohen në kjo pikpamje. Dhe ajo që mendoj është fakti është ky që pra nga njëra anë ne kemi faktin politik, pra faktin që Shqipëria në vitet kur Saimir Tahiri ishte ministri brendshëm u kanabizua gjithë pas zhdukjes Lazaratit, Shqipëri, po Lazarati ishte absolutisht Lazarati dhe pjesë të tjera të Shqipërisë ishin mbyllur njërin sy nga qeveria e zotit Berisha. Por mëtej pastaj ajo u bë një projekt kombëtar ku u mbush gjithë Shqipëria me kanabis. Kjo gjë u mohua nga kryeministri, u mohua nga maxhoranca, u pohua më vonë që ekzistonte. Saimir Tahiri ishte ministri kampion, ministri më i mirë i brendshëm që kishte pasur Shqipëria ndonjëherë. Pastaj Saimir Tahiri sot ka një proces që gjykohet. Tani çështja që ndron këtu, që pra faktin politik ose faktin penal të themi, nuk e di se si mund ta quajmë, që Shqipëria ishte mbushur me kanabis dhe ky zotëria ishte ministri i brendshëm, këtë e kemi. Nëse Saimir Tahiri ka marrë, siç akuzon prokuroria, ka marrë pjesë në grup strukturuar kriminal, ka shkuar, ka trafikuar vetë drogë etj, këtë nuk e di. Pastaj kjo është një histori tjetër. Kjo është një çështje që duhet të caktojnë ata gjykatësit që janë aty sot, edhe duhet të japin vendimin. Por të themi ne sot që gjykata po jep një vendim nën presion për një person që minimalisht
shpërdorimi i detyrës për mua është i qartë fare dhe nuk një prokuror me 5 klasë shkollë mund ta bënte, kjo nuk shkon. Por pjesa tjetër pastaj, pjesa akuzave. Presioni është, qoftë edhe presioni është presion. Sigurisht, kuptoni fjalën presion, se presioni është. Presioni është, pse është presioni, sepse në këtë vend ne nuk kemi parë ndëshkueshmëri, nuk kemi parë dënime të pavarura. Për ato që janë dënime. Pra drejtësia këtu deri tani. Duhet ketë dënim, një dënim të nivelit lart. Që të themi se po fillon kjo punë në fund se plasëm. Po sigurisht ky është pa diskutim. Është presion pozitiv, është presion. Është vërtet. Turma pret litarin edhe vazhdon. Kjo është e vërteta. Por aman, fakti është u kanë abizuar Shqipëria. Pra ne nuk po flasim për një viktim, për një person i cili është përzgjedhur nga ndërkombëtarët, hajde ti dhe ti do jesh për të bërë kokë. Gjykimi penal nuk është me konsideratat përgjithshme u kanë abizuar Shqipëria. Do ta kapësh rast pas rasti. Përgjegjësia e ministrit në X rrethana me X drejtor policisë që e ka lejuar në këtë linjë. Nuk mund ta kapësh, ai është dënim politik pastaj. Për atë që thua ti lutem, humbet votat. Unë nuk e gjej atë. Nuk humbet lirin, më fal. Por ama që Shqipëria u kanë abizuar. Ky zotëria u shpall kampioni i qeverisjes. Këtu dënohesh me vota. Kjo që thua ti, kjo që thua dënohesh me vota, penalisht dënohesh me prova. Me prova pra, me prova për shpërdorimin e tyre. Dënon të humbet pushtetin. U mbush Shqipëria me kanapis. Ai ishte ky përgjegjës për këtë gjë. Ai ishte a doli raporti i shikut që policët ishin u bën policët që drejtor e para një. Provo lidhje me ministrin. Do të sqaroj një moment të vogël. Tash fatosi e tha që ne kemi një ministri hetim i ngushtuar, duhet hetim i ngushtuar. Ta mbaroj. Pra ne kishim një ministri të brendshme ku nuk hartonte politika, nuk bënte politika se si duhet bëj, se si duhet jetë rendi publik etj. Ne kishim një ministër të brendshëm që thoshte jam unë shefi policave. Ky zotëria dilte thoshte unë, po të shikoni një policë, jam unë mbrapa tij. Jam unë etj. Dhe policia e shtetit për herë të parë, po e them për herë të parë, u bë njësh me ministrin e brendshme. Pra, ky ishte shefi policisë. Gjithmonë. Saimir Tahiri, jo, s'ka qenë kështu. Pra, edhe zyrtarisht nuk ka qenë kështu. Saimir e bëri ndoshta më spektakolare. Kjo ishte gjë e rëndë. Bashkimi i policisë. Policia e veçuar nga Ministri i Brendshëm. Po kjo ishte vetëm rast që kanë parë. Ky shkonte në përse, nuk thua, edhe një herë po them. Unë që Fredi ta mbyll. Pra edhe një herë po them, akuza e prokurorisë për grup të strukturuar kriminal, për që ky ka trafikuar drogë vetë etj, është totalisht e dyshim dhe ky fakt mendoj unë është nga arsyet sepse ata gjykatësit thotë janë mbyllur aty në dhomë edhe nuk din çfarë vendimi t'japin. Sepse kjo është një gjë që duhet provuar. Po kjo duhet provuar, kjo është nuk e di se çfarë prova ka për këtë. Këtë po e themi. Por aman. Po e pranum pra. Po pra, dakor pra. Por aman themi që ky është një viktim që është marrë nga shkapu përveshit për të s'u ta themi dot. Absolutisht. Shiko, nëse duam bëj një shikim ka gjërë sa që urrejke të bëje, do të bim dakord dhe t'jemi paktën të ndershëm me njëri tjetrin se jemi gjithë profesionistë në këtë tavolinë dhe të pranojmë një gjë që Sali Berisha i doli dhe tha që Lazaratin e kam lejuar me koshiencë. Absolutisht po. Pra ishte një projekt politik për të lejuar kanabisin në një zonë të tërë e cila u bë simbol reportazhit në gjithë botën. E dyta, në periudhën kur Sali Berisha ishte kryeministër, mos harrot çështjen e 21 janarit, kur nuk lejoi arrestimin e zinxhirit komandues të Gardës së Republikës me 6 vendimet e prokurorisë, gjë që një sekond do ta them pra. Një sekond pra, do ta them kush dhe filloi pastaj luftën kundër prokurores përgjithshme, lavirja e bulevardit, kundër presidentit të Republikës, e kështu me radhë dhe të gjithë e dim se çfarë ndodhi. Për analogji, këtu nuk qëndron asgjë në raport me qëndrimet e mazhorancës për këtë çështje dhe në lidhje me problematikën që ju trajtua. Sepse në asnjë rast mazhoranca nuk i ka dhënë as mbrojtje politike dhe as nuk ka lejuar kurrë dhe as nuk ka ndërhyrë kurrë dhe as nuk ka bërë asnjë tentativë për të penguar prokurorin apo gjykatat apo I tha që mos arrestohet, prokuroria ka arrestim apo jo? Për të bërë atë që ajo ka menduar se duhet bëj në çdo rast. Për sa i përket pjesës a e ka mbrojt mazhoranca apo jo Saimir Tahiri, kjo është e pavërtet. Është e pavërtet sepse Saimir Tahiri pat koshiencën politike që të largohej nga politika, të dorëzonte mandatin dhe të vinte në dispozicion të drejtësisë. Se si përfundon kjo histori, ne prandaj jemi këtu për të analizuar. Por
doja t'i thuaj këto të vërteta. Për sa i përket presionit, po të lutem, ti je gazetar i vjetër dhe i marr. Më thuaj një rast kur dhe më thuaj një rast kur një i akuzuar, një person i akuzuar për krime kaq të rënda, për pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal dhe trafik droge në sasi të mëdha, hetohet i lirë. Ma thuaj, një rast. Shiko, këtu brenda, hajde, më thuaj. Ma thuaj. Dhe unë jam gati të them, dhe pastaj dhe e para dhe e dyta, majoranca votoi kundër arrestimit të Tahirit se u votua kundër se gjëja apo jo. Këtë po them, këtë thash. Berdi, këtu janë vrarë njerëz live në bulevard dhe nuk janë arrestuar. E kupton? Dhe as nuk kanë dënuar të shkojnë as para hetuesve dhe nuk janë paraqitur. Ka të bëjë me masën sigurisë para S'ka lidhje kjo. Kjo është pjesë procedurale. Mos ngatërro. Elementët e do një emër këtu që di gjithë. Shumë i lartë. Mos ngatërro elementët procedurale. Giulio Andreotti quhet. Dakor? Ka vrarë gazetar ka qenë. Mino Pekorelin e ka vrarë kryeministin. Të lutem. Ka puthur Totorinën. Ka vrarë gazetar. Ore fal, një sekond tani, të lutem. Ke gabim bra. Ja, korrigjoj Lugojnë. Totorina e takohet apo puthja nuk është. Ishte akus për korrupsion. Unë po them treta. Ai mund është si puna saj s'ka pas provë që ka një person e Të lutem kemi tavolinë. Do futemi. E treta. Ti thon gjithë janë prokurorët se u diskutua që ka kërkuar prokuroria 12 vjet etj. Tu ka pas raste ku prokurorët kanë kërkuar dënim me burgim të përjetshëm dhe gjykata Krimeve të Rënda ka dhënë pafajësi. Patjetër, është normale. Pra, jemi në këtë diskutim. Për sa i përket pastaj presionit, unë mendoj që askush nga shqiptarët sot në botë nuk do donte të ishte as në vendin e Saimir Tahirit, as në vendin e 3 gjyqtarëve që do japin vendimin për Saimir Tahirin, për arsye se sepse rrethanat, jo, ne po diskutojmë tani presioni maksimumi duhet të shërbejë ta marrin dosjen dhe ligjin dhe ta zbatojnë gërm për gërm apo me kujdes. Me gërm për gërm. Okej. Dhe po flasim për një rast ku është bërë një gjyq dhe janë dhënë vendime publike, është bërë një gjyq dhe janë dhënë vendime mediatike, është bërë një gjyq dhe janë dhënë vendime politike, është bërë një gjyq dhe janë dhënë vendime opozitare, është bërë një gjyq dhe janë dhënë vendime popullore, është bërë një gjyq dhe janë dhënë vendime të gjitha llojeve të karaktereve, përveç asaj dhe atij institucioni që ja jep në të vërtetë vendimin, që është vendimi juridik nga një trup e rregull gjykuese, siç është ajo që për pak minuta, më thanë që zoti Tahiri ka hyrë tani në sallë dhe po pret vendimin. E kemi lidhen gati. Dhe ne kemi durimin dhe pak minuta ta presim dhe ta gjykojmë me ftohtësinë që ne po ja kërkojmë tani edhe gjyqtarëve si profesionistë janë, edhe ne profesionistë në fushën tonë, që ta japin verdiktin ashtu siç ai është në të vërtetë. Okej, po Lela. Jepi në rastin kur pala e pandehur, që në këtë rast është majoranca dhe Saimir Tahiri, paradoksalisht duan të bëjnë dy gjëra që janë të pamundura, të pakën të bëjnë të dyja bashkë. Duan të shpëtojnë përgjegjësisë politike, po duan të shpëtojnë në ndryshkimit penal. Duhej marrë njëra ose tjetra. Në mungesë të marrjes së përgjegjësisë politike, që majoranca nuk është takuar kurkund me të, nuk ka dashur ta njohë, ta di, ta trajtoj, kemi ardhur këtu tek për një përgjegjësi ose një ndëshkueshmëri penale. Dhe tani njëra ose tjetra duhet ndodhë. Dhe ky është fati i tmerrshëm i Saimir Tahirit, pa dashur pa dashur ta hedhim, se po e shoh që kemi dhe tendencën për ta hedhur vetën në këtë në prerjen e mëshirës, për të thënë që tregojmë të mëshirshëm tani, sepse ai është aty ku është, jo si Saimir Tahiri. Ai është aty ku është si ministri i Brendshëm, që në papjekurinë ministrin më jetëgjatë i Brendshëm, i cili që i papjekur mjaftueshëm sa ta mendonte veten si ministri i përjetshëm i Brendshëm, dhe ja ku është 6 vjet pas pushtetit, në dyert e 3 gjyqtarëve që kanë ata hallin e vet. Duan ta kalojnë vetingun apo nuk duan ta kalojnë, se është edhe kjo, teatri bëhet absurd edhe me sistemin gjyqësor shqiptar. Ata tre kanë dy vendime për të marrë sonte ata.
zotrind. Duan ta kalojnë vettingun për vete, ta kanë hallin e vet. Më shumë, domethënë, edhe fatkeqësisht, dhe kjo është një fatkeqësi tjetër e zotit Tahiri. Ata janë duke marrë një vendim për veten, në raport me të tjerët, më shumë se për Tahirin. Fatkeqësia tjetër është, zoti Tahiri ka kundër gjithë. Amerikanët qartësisht e ka nisur luja dhe e ka thënë me emër, me mbiemër. Ja ka dhënë vendimin, ja ka dhënë vendimin. Amerikanët, sa më takon mua dhe, domethënë, sa dim dhe sa edhe prania e tyre në sallë është në vazhd të asaj që ka thënë luja prej 2 vjetësh apo 3 vjetësh e këtej. Opozita sigurisht do të dënuar zotin Tahiri sepse shete ka targetin kryesor të kanabizimit, për të përdorur termat e tyre, të kanabizimit të Shqipërisë. Edhe mazhoranca, të bijem dakord. Se i duhet për 18 tetorin. I duhet për shumë gjëra, i duhet ta çliroj këtë barr, pra se i duhet ta marrë një përgjegjësive. Nëse nuk mori përgjegjësinë politike, që nuk e ka marrë, i bie që të marrë një përgjegjësi penale. Rama thotë fitova zgjedhjet 2019. Dhe ndjes për termin e ha zoti Tahiri. Jo, desha se këtu unë mendoj që është pak për debat kjo. Ora e do majoranca Saimir Tahirin për t'ja shitur ndërkombëtarëve dhe prandaj po bëhet ky gjyqi, se kjo është një teori që i duhet dënuar për treguar që peshqit e mëdhenj, po minut ta mbaroj se nuk dhe. Gjyqin duhet e bëri Llalla, dosin e hapi Llalla. Por mos harrojmë një gjë tjetër, se Skënderi tha është politikisht zero. Ka një problem, sepse nuk e mbrojtën kot deri në fund Saimir Tahirin, se unë mendoj që e mbrojtën Saimir Tahirin, gjersa nuk e lanë atëherë në fillim që ta arrestoje, pastaj ndonë se e hoqën, po fillimisht bile, domethënë ka pas pozicionin çike ambigue në fillim. Njerë Rama tha që një pemë e shtrëmbur, nëse u kujtohet, pastaj e mbrojti, pastaj tani çështja është këtu që prova se u dënu një ministër, pra doli që ishte e vërtetë që ky që nga trafikant, është ka anën tjetër medaljes, domethënë prit se ja u vërtetu që shiko ky. Dhe në ç'kontekst kontekst do ta shikojmë ne këtë, që një ministër pas ka qenë emëruar duke qenë trafikant, në kontekstin ku na del kryebashkiaku i Shkodrës, i me krime trafikanta ku di unë, në kontekst ku na del ky Vaudejës, në kontekstin ku na del Vangjush Dako, Andematane, në gjitha këto. Dhe në këtë aspekt, këtu është një halli madh për majorancën, që dënimi këtia, këta që nga e vërteta jo, që pas kanë kriju një organizat me gjithë krimin. Akuza shkon më lartë. Padyshim. Kështu që nuk është nuk jam aq i sigurt se e duan sepse mund doni edhe këtë. Ja më shikon, neve çuam, u hetua, doli pa fajshëm. Edhe ja gjitha fjalët kot. Mund të jetë dhe kjo qasje që për ta diskutuar, se asun jam i sigurt, do të shikojmë se si ç'a do ndodhi, se e marrim kështu se ai presioni amerikan pastaj se do të them diçka për presionin amerikan, se unë atë ambasadorin Luaj kam takuar një 2-3 herë kur ndodh kjo. Tashi problemi atyre është çik ngatruar, domethënë se ata nuk janë afër Shqipërisë, nuk jetojnë gjithë hallet tona këtu dhe futja e 2-3 kokrave për të thënë që shiko se reforma në drejtësi po funksionon, mjaftojnë 2-3 peshë të mëdhej dhe mbaron historia, përdoret si shembull që ja, shiko, reforma në drejtësi po funksionon, por nga ana tjetër më vjen keq. Po, e para njerë nëse ata rrinë aty ndjekin dhe shohin që ky dënohet me presionin e tyre pa prova, kjo s'është drejtësi e para për mua. E dyta nuk shohin ata se çfarë po ndodhe, nuk i bën këto lidhje ta po Mir Tahiri këtu, po ky kryebashkiaku i Shkodrës këtu, po ky Vaudes atje, po ky atje, po ky atje. Domethënë, ky është problemi i madh, s'është problemi i individit Saimir Tahiri. Po ky ndryrë po Lela se pse kërkoi Ne jemi në hamendësimin që amerikanët, zoti Rubonja, e kanë dënuar në thonjza Tahirin duke i ditur sa gjëra. Ne mbi këtë hamendësim dakordohemi me ta, duke ditur para se ta dinim ne, me anë të gjithë mjeteve që ata dinë më shumë se ne. Patjetër, mbi këtë prezumim ne themi që ata janë aty dhe kanë dënuar pa edhe gjykata. Unë kam dëgjuar sa nga këta
që... Po ta dinin që ata s'kan prova dhe po e dënojnë për këtë sigurisht që nuk do, unë do isha i pari që mos isha dakord. Por Kam dëgjuar vetë kur thonë do fusim ja 2-3 veta edhe kjo do të pompohet edhe të Shqipëria të hynë në Europë. Kupton, mos këto se nuk bëjnë ata logjika kështu. Se vetëm ne i bëjmë këto. Po Fatos, Saimiri ka të fatin e keq gjendën një moment shumë delikat për vendin. Ai është si provë reformës drejtësisë, por ne duhet qëndrojmë korrekt për mua. Do Amerikani s'do s'ke prova mos e dënosh aty. Aty jam dakord me ju. Po Sa i përket vetëm shkurt lutem se ose shkoh po ama hetoje se s'ke hetuar se drejtësisë s'ke hetuar. Çështja e reformimit të drejtësisë nuk është çështje individësh apo dënime sporadike apo të veçanta. Është një çështje strukturore dhe është një çështje ku një sistem rindërtohet nga e para mbasi shëmbet një sistem i kalbur i 30 viteve të shkura, sigurisht që nuk është çështje as vendimi vetëm për sonte apo për nesër dhe 2-3 vendime të tjera. Por nga ana tjetër ne jemi dëshmitar gjithë që përgjatë proceseve dhe përpjekjeve të shteteve të ndryshme për të qenë antarë të Bashkimit Evropian ose që kanë kaluar nga rrugtimi ynë apo kanë qenë në fazën ku ne jemi sot, sigurisht që është kërkuar që të jepen modele, që të jepen shembuj dhe kryesisht kemi parasysh rastet e Bullgarisë, Rumanisë, Kroacisë dhe vendeve të tjera, të cilët mbasi janë antarësuar ose mbasi kanë marrë përsipër reformimin e drejtësisë për shkak të hetimit më të drejtë, më të paanshëm, më profesional dhe të funksionimit realisht të sistemit siç ne po duam që të funksionojë edhe ky sistem i ri që po ndërtohet, atëherë rezultatet kanë qenë që ato që kemi parë kur kanë shkuar përpara drejtësisë apo kanë përmenduar edhe në burg, ish kryeministra, ish president, ish ministra shumë të rëndësishëm. Isha, vetëm isha. Jo. Mos e harro se isha po pra. Për rastet e njohura deri tani të shteteve. Jo, nuk ishte. Po flas për shembull konkret, nuk po flas me if ose nuk po flas me shkollë. Po flas për raste janë dëshkuar për vepra që kanë bërë, kanë pasur funksione të larta politike. Dhe nuk kanë qenë dëshkime emocionale dhe nuk kanë qenë ndëshkime sporadike. Për sa i përket diskutimit, nëse s'kan qenë kështu, nga e diti s'kan qenë kështu. Po edhe ne e dim, reforma në drejtësi në Rumani ka dështuar. Ti e pe se që ndodhi në Macedoni, që ndodhi. Apo jo, ndodhi prokurororia, doli e korruptuar. Po si, dështoj në Rumani, por si dështoj në Rumani? Si dështoj? 28 ministra dhe ish-ministra dhe kryeministra u arrestuan brenda natës në Bukuresht ore me fushata mund të edhe me Roxha e reston të kështu. Dhe të friksuar nga kjo gjë, më pas tentuan ta bllokonin atë që u tentua të bëjë me 30 qershorin në Shqipëri. Kështu që, pra, dhe kjo është realiteti. Për sa i përket nëse do apo s'do Partia Socialiste të dënohet apo majoranca në përgjithësi, kjo është një diskutim që nuk duhet vënë në askush. A do për Tahirin? Të bëj pyetje, sot nuk dënohet se Tahiri deli pafajshëm. Hape negociatën 18 tetor? Shko, unë nuk besoj kurrë që ka lidhje fati juridik i një individi qoftë ky dhe ish-ministri Brendshëm me fatin e hapjes së periudhës negociatave të një shteti siç është Mundohet që dënohet mos sigurisht patjetër. Dakor. Po them, në rast se ai, po kjo është marrë qartë, në rast se deli pafajshëm. Është absolutisht më madh të mendosh që majoranca dëshiroka dënimin e njëri apo tjetrit, ai më pak të njerëzve të cilët kanë qenë pjesë e saj politike dhe manovra edhe në ndërlikume se nga për diversion dhe o Fredi, po pse më kështu? Po në qoftë se këtu ky është një problem i madh, se këtu e kam problem edhe me ty që të njoh si deputet. Në qoftë se un kam hyrë aty me vullnet të mirë për të bërë punë të mira dhe më del ky njeriu aty që lidhet me kriminalët, jo duhet që të dënohet, po 2 herë duhet të dënohet sepse më ka tradhtu dhe mua. Apo jo? Dhe ndjehemi i zgënjur në partinë ku bëj pjesë. Apo jo?
Tash ky qëndrim pse ekziston fare aty ke juve. Se ju del ky i Shkodrës, thoni ishte një rast. Ju del ky i Vorës, thoni ishte një rast. Ju del ai Kavajës, ju del ky atëherë si kam se ky Shiaku, del ai i Dibrës nuk është. Do dënohet. Ore, për mua i keni zgjedhur ashtu njerëzit, i keni zgjedhur edhe Tahiri aty pra ka hyrë. Tre gjëra. Partia Socialiste nga 2013 deri sot në asnjë rast. Por në asnjë rast nuk i ka dhënë mbrojtje dhe imunitet politik. I ka dhënë Tahirit. I ka dhënë Tahirit. Po i sekond. S'ka sekond. Ishte procedurë parlamentare. Të tha opozita që ky zotëria bën trafik, bën jo, s'është. Po jo më parë. Akuzoj Sagani, e morën në mbrojtje. Ç'është kjo? Iku tjetri domethënë iku kërkoi azil. Po ma lër më ta mbaroj. Mbaroj. Po pra po. Ma lër ta mbaroj. Po nuk të ndërpreva asnjëherë. Dakor. Se kemi ardhur në shtëpi, dakor. Po s'ka si problema, jemi barabartë. Jemi nik në shtëpi. Thoj sa të shtëpia ime. Tani, se po diskutoja me Tosin. Pra, në asnjë rast nuk ka qenë në filozofinë e Partisë Socialiste që t'i japi imunitet dhe mbrojtje publike, politike, imunitare atyre që drejtësia ka ngritur akuza penale dhe i ka marrë zyrtarisht pandehur. Në asnjë rast. Në filozofinë e saj ka qenë që na duhen këta si janë forcë me këta fitojnë. Ka mbrojtur Elvis Roshi. Ka mbrojtur Albert Dok. Ka mbrojtur Tahiri. Gjithë i ka marrë mbrojtje fillim. Pastaj në fund ta dalin keq. Të kanë ndërprerë A është vërtet apo jo? E dyta. A është vërtet? Të lutem tani pra. A do bëjmë marrëveshje fjalë? Dakor. Këtu jemi, do diskutojmë prapë çka. E dyta, kush jemi ne? Përpara se dali gjykata, themi që Saimir Tahiri është i fajshëm. Nuk e tham. Kush po tham? Po se më fal. Me aq sa diun është i pasojat me këto prova. Me këto prova. Dakor. Nëse është prokuroria që s'ka hetuar po, e kërcënuar politikisht. Një sekond. Pikërisht pra. Tani, nëse ne asnjëri nga ne nuk e cilëson të fajshëm. Saimir, jam dakord që për ne dhe sa t'jepet vendimin gjyqësor i formës prerë, në apel, ai cilësohet i fajshëm apo jo? Se kështu e ka procedurët e ligjit shqiptar. Pra, deri atëherë ai është i pafajshëm. Po Partia Socialiste, pse ta cilësoi të fajshëm të Saimir Tahirin kur gjyqi i shkallës së dytë të arrijë të japi këtë vendim? Nuk ishte fare. Pra, jo se tha Tosi që A është e lumtur PS-ja që nëse sot dënohet Saimir Tahiri, mos s'kani... Si mund t'jetë e lumtur një parti, po pse ti je i lumtur që të dënohet ai? Jo, nuk jam e gjithë, nuk jam i lumtur për asnjëriu nëse bën burg. Po puna është se nëse ka bërë gjëra për të... Se Tosi e mba mend, ka qenë një versh në kohën e Enverit që thoshin që pak dhiru ngrit sot shati, sa të madh kemi gëzim, arrestohet sot reshati të këndoj për sigurim. Pa pse, tash në këtë histori do kthehemi prapë. Ne po diskutojmë gjatë ftohtë, në mendje të thellë që dënohet për krime politike. Këtu bëhet fjalë për trafikantë, këtu bëhet fjalë për njerëz. Njerëz që kanë mbrojtur trafikantë. Ekzaktojmë ne apo gjykata? Po dakor, po trafiku i drogës është bërë fenomeni. Po fenomeni ka qenë. Ore zotrin. Po jo ai, fenomeni po flas. Fenomenin ta dënojmë në atë ditë, ne po flasim për Saimir Tahirin. Ai tjetër gjë pastaj se. Ne po flasim për gjykatën. Për fenomenin. Po, hajde ta dënojmë gjithë. Problemi është makina pra, dhe e treta, unë gjykoj që duhet marrë i fund një kulturë e përhapur, kur e fundet që e thonë të fjala për këdo individ apo për çështje të ngritur në këtë vend është pikërisht ajo që do ta thotë e para, gjykatë. Ne ja mbarojmë gjitha, i bëjmë me balt, i shajmë, i bëjmë fajtor, i bëjmë kriminal, i bëjmë trafikant, gjithë. Nuk them vetëm për Saimir Tahirin, por për shumë raste të tjera që bëhen publike. Dhe ne do duhet të krijojmë atë kulturë që ka bota, që presim vendimin gjyqësor të formës prerë. Nëse Saimir Tahiri del fajtor, hajde ta analizojmë deri në fund dhe t'ia themi gjitha çfarë meriton. Por që ne mund të analizojmë pasojat e secilit prej vendimeve të mundshme. Patjetër, pra shohim mbyllim emisionet dhe rrim shtëpi. Patjetër, shohim vetëm live për të hapur 24. Por kjo do ta pranojmë që është një kulturë shumë e përhapur, ku i bëhen gjyqet. Nesër doli i pafajshëm. Jo Saimir Tahiri, por një tjetër si Saimiri që ku mbetet gjithë ajo balë, gjithë ajo... Ska lidhje, politika është perceptim, Fredi. Politika është perceptim. Në politikë mund të dënohesh nga perceptimi, kaq, në rupafshëm. Një moment, lutem. Fredi, të dëgjova me vëmendje dhe çështja është këtu.
janë dy procese. Pra, gjithë ne që jemi në jetën publike, po këta që paguhen me taksat tona, siç është ministra, deputetet e tjerë, janë dy momente që gjykohen nga publiku. Është momenti juridik, pra momenti penal, që e ka gjykata, dhe është momenti politik dhe momenti i opinionit publik. Tani, fakti, tani më lërë ta mbaroj tani sepse unë po themi, opozita zotëri ka akuzuar që nga 2015 dhe këte kanë zirë raporte, fakte, etj, që në Shqipëria po mbushet me kanabis, që po vinë avion droge, që po shkon drogë në Itali, etj. Majoranca, Saimir Tahiri ishte i pari që hidhej përpjet, nuk është e vërtet. Dhe na ka hedhur hi syve ne, e kupton, ky është një problem i madh. Se thoshin gënjenin, kanë gënjyer zotëri, ta pranojnë që kanë gënjyer para publikut. Kryeministri, ministri vet i Brendshëm. Dhe jo vetëm që nuk e pranonin këtë gjë, po thoshin që ky është, neve kemi luftuar këtë gjë. Pra ata thoshin, hidhin dhe balt mbi ata që ngrihin akuza. Doli e vërtet kjo gjë, e pranuan më në fund. Kush doli e vërtet? Që Shqipëria mbush me kanabis, e ka pranuar dhe Rama. Kryeministri ka thënë që, po, ne nuk e kemi dëgjuar opozitën atëherë. Rama vet. Jo, Fatmir Xhafa. Rama asnjëherë. Por kanë akuzim të Shqipërisë nuk ka folur asnjëherë. Kurse Fatmir Xhafa si ministri i Brendshëm. Rama ka thënë kështu që neve mund të jo se nuk ka pranuar kanabisin, por ka thënë që ne do ta kishim dëgjuar opozitën, nuk e kemi bërë gabim se kemi dëgjuar opozitën në ato momente. Pra ka pranuar si Rama s'pranon asgjë në këtë kuptim, por këtë gjë pak na ka pranuar. Por edhe Fatmir Xhafa e ka thënë etj. Pra në këtë kuptim, Sokol, problemi qëndron që nga pikpamja politike, fakti ekziston, por nuk është vetëm... Kemi zhvillim të minutës fundit, me sa duket ka është marrë vendimi nga gjykata, unë shpresoj të kemi një lidhje me gjykatën e lartë, me gazetarin tonë, aty më thoni vetëm emrin, është dënuar për shpërdorim detyre Saimir Tahiri me 5 vite dhe kjo ndërkohë është konvertuar në 3.4 vite burg. Kjo tani këto është për ta parë, pra 5 vite që konvertohen në 3.4. Po jo, 3.4 që do t'i kryej. Se këtë nuk kemi të qartë, po besoj ta marrim vesh pas pak, pra ish-ministri Brendshëm Saimir Tahiri në këtë breaking news, pra ndëshkohet me shpërdorim, vetëm për shpërdorim detyre nga gjykata e Krimeve të Rënda, pra e nivelit të parë, me 5 vite burg, të konvertuara këto pastaj në 3 vite e 4 muaj, 3 vite e 4 muaj burg. Kemi gazetaren tonë Dorjana Bezat, e cila është në linjë të drejtë për drejtë. Mirëmbrëma Dorjana. Mirëmbrëma Sokol, unë ndodhem në gjykatën e Krimeve të Rënda, aty ku për më shumë se 10 orë është dashur që të merret vendimi për ish-ministrin Saimir Tahiri. Gjykata i ka rrëzuar 3 akuzat e rënda ndaj ish-ministrit, duke e dënuar atë dhe duke shpallur fajtor vetëm për veprën penale shpërdorim detyre. Një sekond, Dorjana, i ka rrëzuar të 3 akuzat dhe i ka ngritur një akuzë të re, një ndërshkim të ri? Po, sipas gjykatës së Krimeve të Rënda, gjykatës së shkallës së parë, është thënë se ka indicie që Saimir Tahiri mund të ketë njohje apo lidhje me grupin Abilaj, por nuk ka prova për këtë, prandaj është rrëzuar akuza për trafikim të lëndëve narkotike, trafikim ndërkombëtar të lëndëve narkotike, grupi strukturuar kriminal dhe veprime në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Sipas gjykatës, me provat e depozituara nga prokuroria, provohet vetëm vepra penale e shpërdorimit të detyrës, për të cilën gjykata ka vendosur masën e sigurisë 5 vite burgim për ish-ministrin Saimir Tahiri. Dënim ky që sipas 1/3 gjykimit të shkurtuar shkon në 3.4 muaj burg dhe rikualifikohet më pas në 3 vite shërbime prove për të mos kryer asnjë vepër tjetër penale. Pra Dorjana, që ta kuptojmë, 3 vite e 4 muaj burg. Nga këto, ju thoni që 3 vite kthehen në shërbim... Gjithë dënimi 3.4 vite burg kthehet... Pra Saimir Tahiri nuk do të bëj asnjë ditë burg. Ky është lajmi. Sipas gjykatës shkallës së parë për krime të rënda, Saimir Tahiri dënohet me 3 vite shërbim prove me kushtin që të mos kryej asnjë vepër tjetër penale. Dhe një penalitet tjetër që të mos ketë asnjë funksion publik për 3 vite. Pra Saimir Tahiri për 3 vite që do jetë në shërbim prove,
nuk do të ketë drejt të zgjidhet në të temit marrë pjesë zgjidhet në pra ky është një farë mënyrë është një dënim me kusht, po lajmi është që Saimir Tahiri nuk do të bëj asnjë ditë burg, apo jo? Po Sokol, dhe lajmi tjetër është që 3 akuzat e rënda ndaj ish-ministrit janë rrëzuar nga gjykata për krimet e rënda. Okej, Dorjana Bezat, falenderoj shumë, nëse do kesh informacion. Doja të shtoja Sokol edhe diçka për ish-drejtorin e policisë së Vlorës, edhe ndaj atij janë rrëzuar të 3 akuzat dhe ai është dënuar vetëm me 3.4 vite burgim për akuzën e shpërdorimit të detyrës. Okej, Dorjana Bezat e 24 me këtë zhvillim të fundit dhe të rëndësishëm, pra gjykata e krimeve të rënda e gjen fajtor për shpërdorim detyrës Saimir Tahirin si ministër i brendshëm deri në mars vitit 2017, ndërkohë të 3 akuzat e rënda si organizatorë grupeve kriminale me qëllim trafikimin e lëndëve narkotike janë rrëzuar nga gjykata. Saimir Tahiri është dënuar me 5 vite burg të përkthyera për shkak të hetimit të tij në gjendjen e pandehur edhe si në arrest shtëpie për disa muaj arrest, është konvertuar në 3 vite dhe 4 muaj burg, të cilat ai do t'i kthejë në shërbim prove, pra është një dënim me kusht. Pra Saimir Tahiri, ish-ministri Brendshëm, vërtet dënohet nga gjykata, por sonte do t'ikin në shtëpi. Publicitet dhe rikthehemi diskutojmë më një herë këtë zhvillim tepër të rëndësishëm këtu me të ftorit e mi.